Dylbere ka mësu sa ngjyra i ka Ylberi. Unë jam Dylberi, kjo është Dylberi. Ja. Me lajthiqe. Po da më varet për kulturës, ama Me orez. orizi, ja, orez. Po da, orez, do da? Në Shqipëni nuk e di qa gjuj, ama... Që sa ki pa kinatët naj guri. Në orez. E përzim pak me gërë të vogël. T'ja vjen. Oh, ti që pa ftyrës, O, zot. gurë orez. T'ja, pa gurë orez. Me shërez ja pa gurë orez. To me lorez. Ja fut, to me lorez dhe asim... Që i thojnë atë? Ja, Hi, unë jam Kashi. Përshëndetje, unë jam Mari. Mirë se vini në misionin e tën tjetër. Misionin. Misionin tën tjetër një kafe me biçat. Pak biçat. I kena lëshu pulat në bërë pak ose. Ja. Sot kena shkru do pyetje të cilat kanë shku shumë viral këtë javë. Janë në pyetje të cilat ju bo në Big Brother VIP Shqipëria, u dash mi morë dhe do të Kosovës. Shnash. Ja. Shnash. Pi bojna. Për këtë arsye këna me fol sot me dialekt si të Shqipërisë. Ja, do flasim aty si nga Shqipëria, me më Shqipëria, se kemi Alright. do të shtrojmë pyetjet aty si në odën e burrave. Uh, mirë jetë apo ja? What? O, që tha? Pëlqen mirë jetë. Pa i dhaqe, pëlqen? Të kanë ngecur kakalecin në fyt. Kur a me pi thu ti kakalecin në fyt, a? Ku na pi thua? Të kanë ngecur kakaleci në hun. Ah, Nice. ah. Nice, Pak jam me grep njerëz, a? Dika. Mos ma zëni për të marrë Edhe se mu po smoothie m'djegin po. hunt. A pe vreni? I kena shkru në pyetjet në letër, nuk i kena shkru krejt, se ka pas shumë pyetje. Kena shkru disa që do disa. të që kena pa në video në TikTok. Ja, në TikTok Një po çka kanë përgjigjes dalë. si kena këqyr. Ja, Unë po fillu. të parashtroj ty pyetje, Po, i parashtron po dhe tani përgjigjemi edhe dët, një, dy, tre. veç te kemo përgjigj. Veç unë, a? Raj. Okej. Mujna me bo Dë. një, dy, tre. Va, më Okej. përgjigj. Pas. Hajde. Pyetja e parë që u shku te shumë viral. Ky pi lexon pyetjet, Jepe, se unë s'po s'un ja shumë kuptoj viral. shkrimin. Ja. Cili është emri i vërtetë i Nëna Terezës? Një, dy, tre. Gonxhe Bojaxhiu. Ai te edhe te Po I know që e dina. Ah, okej. Në fakt Anjez Gonxhe Bojaxhiu. Më kanë më të sakt këto. Shnet. Oh, thank you. A din çaj bjen gonxhe? Gonxhe është gonxhe e trëndafilit, që thirr. Jo. A gonxhe që shi thojnë gonxhe trëndafili ka Jo, është trëndafili. I think. lulat, ka disa therra, si shë si Jo. therr. Thjesht lula e vogël që s'ka qel halat, që ajo. A për një me a? Po. Unë kom menu që janë therra të trëndafilit. Jo. I hope I'm not singing. Nuk e di. Amo që shtë dio ne. Gonxha e lulës. Na, të shku varo ma kja qata, të mos ditë se, Nëse besoj asaj që ja kanë lënë emrin Anjes Therr Bojaxhiu. të shqiptar qa s'bon. Go, Therra. ama çka ka trëndafili? Ka trëndafili S'është ka? veç të trëndafili. Ama që ka Thepa. therra, a Ah. thepa që shë... Jo më thepa. Jo gonxh, s'ki faj se gonxh është me siguri Gonxhe unë e di Nuk është lulja Pa e qel. vogël e pa qelur. Që Që ajo bëhet tani gonxha e lula. lulës, Ah, po. okej, ne, po. Nga letërsia kështu të themi. Ah, Po, Pyetja numër 2 shtrohet aty të Njësia monetare e Anglisë. njësia monetare e Anglisë. 3. Fanta. Pfonde, Funte. pfond. Po. Deri vonë u kon princesha princesha mbretëresha Elizabeth, tash e kanë ndrru e kanë bo burrin e saj, po kanë met hala në treg. Më do Burrin? më thonë, po da, King, the King që u bo, që ka emrin ai? Jo më i burri. Po. A, djali që do thonë. Djale. Djali, do të më thonë. Cilin qytet ndodhet muzeu i Louvrit? Louvrit. Louvre? Një, dy, tre. Në Tiranë, në Gjirokastër, në Paris. Matiqan, mëre? Rrugës, Rrugës për shkoj, Matiqan, të për të naltja. Rrugës për Matiqan. Të supermarketi për Ja. përballë. Po, para Viva Fresh. Viva Freshit. Kështu është. Ç'të Viva Freshit, ç'të Louvre. Në Paris. Në Paris. Sa ngjyra i ka Ylberi? Unë, fuck. Unë nuk e di sa. Nuk e di. Nuk e di saktë. Ne me, a? Jo. Se kem mësu kurrë, a? Jo, ku me mësu në shkolla kena mësu këtë sena? Klasë të parë. Mu ka, Sa ngjyra e ka flamuri? Mu ka njeri dylber, edhe mos me di sa ngjyra i ka i Sa ngjyra e ka flamuri i Jo. Shqipënisë? Dy. Bravo, këta pe den, me ne arte. Po da. Ngjyra kuqezi. Jo, Sa ama- ngjyra e ka Ilberi? E shpak Ylberi, e kuqe, e portokalt, purple, e vjollce, Po dhe purple. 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 E kaltërt, e verdh, turkiz, E gjalbert. E gjelbërt, edhe turkiza është nuk. Së di, jo, turkiz nuk është. Është edhe një ngjyrë tjetër, shtat janë. Ah, okay. Së di saktë çfarë. E portokallt, e kuqe, e portokallt, e verdh, E verdh, e gjelbërt, e e gjelbërt, kaltërt, e kaltërt, e vjollce. Vjollc, më duket vjollc apo kështu. Ai s'po shkon, na jena aty në numrin ngjyra. E vjollc, Po, vjollc. Edhe Ti po një. thu shtat janë. Po. Unë që e di që janë shtat. Po se di. Jo, unë se di, unë 6, 7, 8, s'është ai sigurt. Po mendoj kështu që për çel, nuk e disha. Që thonë, Ilbiri, rainbow. Over the rainbow. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Se na ka? E kaltërta është me e msheltë veç. A qelë, po të kaltër të qelë të dhe qelë. Pa ne na e këna thonë, ka, nëse. Why are you gay? Who says I'm gay? You are gay. Do më thonë, Ilveri ka 7 ngjyra, se le këna mësu një Detyrat e Ja, shumë të shtëpisë, ja, Ilbere. shumë të rëndësishëm. Good. Dylbere ka mësu sa ngjyra i ka Ilbere. Unë jam Dylbere, kjo është Dylbere. Ja. Vazhdojmë. Sa vite ka një shekull? 100. Sa i ka një dekad? 10. Se ja good. Clock it, bitch, clock it! Pyetja tjetër është, lumi më i gjatë në Shqipëri. Ide s'kam. Lumi më i gjatë. Lumi më i gjatë në botë është Nile, që atë e di. Lumi be djali Shabanit pa së di sa i gjatë. 166. Një një zhillat. Nuk e di. Asone, qa kamerë në Shqipëni, lum, është ai lumi a din që A, shkon? A se, unë, po na çdo, unë çdo vit shkoj në jug, aty mu në jug, Saranda, ai plazhi që është, nështë çaj është. Deti i madh, a është Po kjo? dhe që është aty ai lumi që është në Sarandë dhe shkon deri në Vlorë. E kqyrëm sa është. Po hajde se na pi bëjna pyetjet po dhe pi mësojna. Drini. Ah. Edhe në Kosovë është Drini. Prima? Po. A prima? Po. Djali i dajës migjës tem e ka emrin Dren. A di djali migjës tem e ka një djalë Po e të më ja vut parë dhe s'lutem aty. E ka lënë emrin Dren se si lumi Drinit ama në Ja është i gatë? nuk e di, jo, po s'besoj. Ja, finally e. Kalon. Gut, Drini në Kosovë, e di po edhe në Shqipëni ko ka do më thonë një njëjtë. Vazhdoni njëjtin ashtu. Ap, pret veç pak. Pret be. 335 km në total. Hajde. Drini në Gjakovë, që të e ka rrjedhën, Po në më? edhe tani vazhdon Na në aty be Shqipëri. ka Gjilani e kena liqenin e Badovcit. Që ata Ajo e është ku më- liqen, Po da? kjo është lëm. Pa ne unë e moj men liqenin. O katënar! Pyetja e radhës është mali më i lartë në Shqipëri. Vazhdojmë. Unë e di që në Shqipëri është një mal shumë i lartë. Është mali i Korabit, diçka që është, më duket. E kam një shak e ka emrin Korab. Mali i Korabit, ndoshta. Nëse. E di që në shkollë e kena përmend. Po nuk di a është më i Unë e lartë, njoh unë ma- veç ato pe një për Unë e momentin. njoh më malin e Everest. Po në Kinë. Ja. Ti i kajt ke? Po. Edhe këtu që është në Austri këtu ai mali aty në Kalimberg. Mali i Tumorit. Ndjen. E një malin e Tumorit? Jo. Ko një djalë ka pas emrin Tomar. Jo, se s'jam E ka asnjëri lujt që ne gjithë në hec qatë na për mal. mal, a? Kam E lujt gjithë në qatë mal me tap. Edhe një ditë për ditësh, kur u kon kodër, do më thonë, e, Që e ka shitu, E ka shëtu. I ka jap, për ju që e ka pis, i ka jep shitu forca. fartopin, A? edhe qaj top i ka hin goj. What the fuck? Po raj. Aha. Girl. Pyetja e radhës. Smutit. Në cilin vit të shpall pavarësia e Kosovës? Në 2017. Jo be frek u kanën, halo ma frek dyqysh. 2020. Korona. Kur ke korona? Kur ke Covid? Me 22-ën. Ja, Me korona ka 22 nisën ka. Me 22 dytën 22. Në shkurt, 17, 2010. 17 shkurt 2008. Kush e ka shpall pavarësinë? A shumë tha që? Rahmeti bosh. Ty për të E gore. S'ka dek. Ah, a good one. Cili planet njihet si planeti i kuq? Marsi. Marsi, po dhe. Se ke ditë. Po jo, po. Pse? e di. Pse është i kuq edhe është Qysh është i kuq? afër diellit, edhe na këtë jena afër diellit, by the way. Ama a është Marsi para tokës më duket? Është Marsi tani toka? A toka të tani Marsi? Po it doesn't really matter, se s'ka kur që Se të bëj është me i diell. Kuq, vlla, se nxehtësia është shumë e madhe në ta, duket sikur tankuan është on fire. Jo. Se ka shumë pluhën edhe gur toksidum në ngjyrë të ndryshme. Po dhe, se nxehtë është aty. Se për nxehtit ndryshki You vjen. can clock me. Hajt, clock. Clock it, clock it. Çfarë produkti ushqimor i hidhet çiftit të sapo martuar për prosperitet? Iblibia, ka ona jon, gjujna Iblibia. Na gjujna kse. Sheqera dhe Iblibia, sheqera. Morit thotë. Ka ona Allah. Ka ona gjyshës tem, i kanë gjujtën kërlon me duq. Ka marrë Daknur. kërlonin me duqa, Edhe Edhe ja thonë do ka të më rrok ty ka goja. Gaga. me ase laknur, vau, Gojës. Çfarë gojë? Me byrek aty, ha? Pakës byrek. Na për botë orez. Me lajthiqe. Po da më varet për kulturës, ama Me orez. orizi, ja, orez. Po da orez do. Në Shqipëni nuk e di ç'a gjujnë, ama. Që sa ki pa kinatët naj guri. Në orez. Zeka. E përzim pak me gërë të vogël. Ja vjen. Oh, ti që po ftyrës, O zot. gurë orez. Qaf, pa gurore. Me shërez ja pa gurë orez. To me lorez. Ja fut, to me lorez dhe asi. Që thojnë aty. Kjo. Që thojnë aty me të lëm për mi. Me petla me mjaltë në çokoladë. Petulla me mjaltë. Ku Deka. po, Ja. Orez. Orez, ja. I got you. E me kokrat pasulit. Për shembull me pas gjumë dikën. Po. E pse me orez një me? Nuk e di. Ama kjo Nazi, thot Nazi, njeri, është se me është oriz. prosperitet, apo din se ata Qa është na me boku dash me gjumë, se hajna fort bok. Ose me me grën, tërt me bukës. grën. Me tërt Të bukës. me batulin kështu. Me pshjell një gurin tël. Dhe po. Deka. Ne sa e Ja, vazhdojna. Okej. Ja. Pyetja radhës. Më ka dalë një puqër mas veshi qëto, jam të hek që një tri det. Provova me Hajt shtryo. tregoma. Prima? Po veç të shë. Duket s'ka birë kështu me Kumër, e? kup heq qëto. Hajt edhe një herë. Jo s'po shihet. Po dhe që qëto? Ajo është Veç u kuq me siguri se ajo s'ka. është kështu të si e mbrendshme ka ka. Po dhe e mbrendshme dhe, po munova me Më shpërty shpërtu. po. Far lumë. Ja hajgare. Alo, kush është? Lyra. Pyetja e radhës është si quhet stilistja apo gruaja që shpiku fustanin e zi të shkurtër? Ajo u lind me një vend të vogël në Francë. Ajo grua kishte disa motra, babain dhe mamain e saj, po mamaja i vdiq asaj, dhe babai i saj mori motrat e saj dhe atë dhe i çoi në jetimore. Në atë jetimore ajo filloi të qepte fustana mu aty. Ja ka nis me ke fustana kështu, e sene, edhe u inspiru shumë prej atyve nonave, që i thojnë nonave be? None? Ato të kishav? Motra medicinale. Jo. Që thojnë? Hajgare po bëj. Motrat, Motrat Mustafa. që thojnë shqip nuns? No, se di vëllai, s'po më vjen Nanë mend për shqip. momentin. A bëja të gratë që janë të mlume kështu me të zeza në kisha në katedrale. Si quhen në shqip nuns në kisha që punojnë? Se harrum fjalën. Murgeshat më. Murgeshat, o zot. U inspiru nga murgeshat, prej aty të ka shku me një jetimore tjetër apo se u rritën, tani aty ka fillu inspirimi i saj për modë sene. Nejse shkurt e shqip, ngjyra e zezë u pa si ngjyrë vajtuese, ngjyrë e përvorrime e sene. Murtaj. Kjo grua e shumë njohur Fukarallak. ne të gjithë ndryshoi orientimin jo seksual, po orientimin e fashion në botën tonë që njihet tani për vajzat tona dhe gratë tona. Ajo quhet Coco Chanel. Did I clock that? Yes. E ka kriju fustanin e zi të vogël që u bo shumë ikonike. Ti marr papuqet. Okej, pyetja e radhës është kush e ka shkruar poemën Lahuta e Malësisë? Një, dë, tre. Se dhe na? Jo. Si jam konë kur asë njeri që kum lexu shumë. Gjergj Fishta. Period. Clock it. Shumë intelektuale është ky njeri. Pyetja e radhës. E radhës. Shumë letrare është. Pyetja e radhës është, cili shkencëtar shqiptar fitoi çmimin Nobel në vitin 1998? Unë emrin nuk ja di. Ide s'kam, unë veç e di që veç dy shqiptar kanë fitu çmimin Nobel. Yeah. Njëra nga ato është Anjez Gëngje Bojaxhiu për paqe, edhe ky shqiptari e 1998 për mjekësi e cili ka shpikën medikamentin të shumë famshëm që përdoret nga meshkuj gjithë anë mbanë kësaj bote, Viagra. Ja, nejse, ja. Ja. A të këqymë që shoko emrin? Mundesh me kështu që shikoj emrin se s'e di. S'fame. Deka. Shkencëtar amerikan me origjinë shqiptare nga Kosova, A nga Kosova? fitoi Nobel Prize in Medicine, zbuloi rolin e nitric oxide në sistemin e enëve të gjakut. Për? Po. What did Ferit Murad exactly? Didn't he like win a prize for Viagra or something? No, he didn't win enough for Viagra itself, but its discovery helped make drugs like Viagra. Ah, Ah, his discovery, do më thonë. ah, okay. Anyways, Po që është të diçka, bëden. Nejse, qëtu janë kam pyetjet e tona shumë të famshme këtë javë, a ka la? Si quhet aktoria tek filmi që luan rolin kryesor Devil Wears Prada? Qa dush me ditë? Po, Emily. Emrat e vërtet, unë jam shumë keq me emrat e aktorëve. Emri i aktorës. Po Anne da. Hathaway. Anne Anne Hathaway. Hathaway, Po, po, s'është është e re, po ajo më e vjetra që pat emrin. Hajde shkruaj. M. M. Margaret, që ka luajtur edhe rolin e Margaret Göttel. Margaret Thatcher. E ka luajtur njëjtin rol. Ue? S'më të lexoj fjalë. O, s'më të... Marilyn Meryl Streep, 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 Streep. Streep. Ah, Ah, që di që shumë i meqëm jam, o zot, shumë ka valë sot, e. Lona, Faleminderit shumë që shikut, këtu ishin pyetjet e tona jo krejt, ju tham se së një gjajshme, qa na dolën TikTok që aty i shkrujtëm. Ja, do pyetje bazike, jam do pyetje bazike. ID krejta jo si di krejta, ka dalën, dy qysh. Nëse, qa mendoni jo kështu? Ti qa mendon kështu? Mirë. Mirë, krejt. S'di mirë. Faleminderit. Se hajtë faleminderit. Gjithë Tank, shime. Faleminderit që shikua. Poq. Poq.